Përshëndetje miq. Ja video e parë mas fitores. E ndëgjova që Lutfi Haziri nga LDK-ja pe thot kryeministrit, pe porosit kryeministrin nëpërmjet Glauk Konjufcës që duhet mu përballu me Lumirin edhe me Bedri Hamzën, me Krrojqën, pe kuptoni jo. Kështu që shkojmë të ngojmë pak e të diskutojmë së bashku. Okej, okay? S'është për me qesh për besë. Për me qenë korrekt, do duhet me porosit zotin Glauk Konjufca që Albin Kurti me pranu me dalë në debat me Lumir Abdixhikun dhe të tjerë. Nuk e di a guxojnë. Hajde te baba. Hajde te baba, po se si ka mundësi mërë burg? Kaq mendje hollë. Miq, ju dua shumë. Respekt. Gjithë atyne që kanë votu, zemër maksimum. Edhe atyne që s'kanë votu prap, zemër, ama jo së juve. Respekt për juve. Kështu që vota fitohet kështu. Me këta këtu, me këta këtu. Miq, ju dua, respekt.